Të dashur banorë të Sarajit, komuna jonë, falë pozitës së volitshme që ka, njëkohësisht është urbane dhe rurale. Me dy liqene dhe një park të mrekullueshëm, ajo mund të bëhet lider i turizmit në rajon. Por për fat të keq, Saraji ka mbetur pas dhe ende kemi probleme elementare. Mungesa e ujit të pijshëm, rrugët e dëmtuara, arsim i dobët dhe mungesë e hapësirave sportive e kulturore. Ne kemi një plan për ta ndryshuar këtë realitet. Tre çerdhe të reja, një qendër rinore, hapësira sportive në fshatra dhe shkolla më të mira për fëmijët tanë. Prioriteti ynë i parë do të jetë uji i pijshëm dhe infrastruktura, sepse ky është themel i çdo zhvillimi. Saraj ka një zë, ky zë është për zhvillim. Bashkë ta bëjmë realitet. Një zë për Sarajin. Voto numrin 7.